shikues të nderuar të televizionit Mitrovica, adhurues të emisionit Rapsodia Folklorike. Nga data 30 qershor, emisioni Rapsodia Folklorike do të fillon me programin e vet gjithë të shtunde prej orës 21 drejt për drejt nga studio e televizionit të Mitrovicës. Pra, çdo të shtunë, me musafir të ndryshëm, me rapsod nga mbar trevat shqiptare, me këngë folklorike, humor, biseda, ngjarje nga odat e juaja, e shumë të tjera. Mos haroni, çdo të shtunë, drejt për drejt, vetëm në televizionin e Mitrovicës, prej orës 21, emisioni Rapsodia Folklorike.